Ka njërë në fëqisë sotë masat e reja anti-Covid të miratuara nga Komiteti Ekspertve për para vitit të ri. Kështu në bazë të këtyre masave, administrata publike nuk do të lehet të funksionoj pa pasaportën e vaksinimit, ndërko që në munges të saj, njërë në 5 dit duhet të kërëve testi PCR. Në mbledhjën e fundit, Komiteti i Ekspertëve komunikoj se data 4 janar punojësit e administratës publike të qëndrave trektare dhe supermarketeve do të duhet të dorëzojnë qertifikatën e vaksinimit për të paracitur në punë. Në munges të qertifikatës, ata që nuk duan të vaksinohen, do të duhet të bëjnë test për cërë gjithë 5 dit, duke u bazuar në situatën epidemiologike, Në rritin e qarkuvimit të virusit Omikron në Europë dhe fakti që stina e dimrit rrit e marjes e infekcionit SARS-CoV-2, Komiteti ka vendosur që zdoj qytetarën bëjtetë mbëdhjet vjeq mund të bëjt dozën përfërtuese, pasi ka kaluar 6 muaj nga doza e dytë. Ndërko ora policore vion të jetë nga 23 dhe në 6 të mëngjesit. Vion të mbetit në fuqi urdhëri për përdorimin e maskave në ambjente të mbyllura, qëndra trektare, supermarketeve, dyshaneve dhe të gjitha ato vënde ku nuk sigurohet distancimi fizik. Gjithashtu vion të mbetit në fuqi urdhëri për lejimin e grumullimeve të personave dhe në 50 persona dhe të aktiviteteve kulturore dhe sportive dhe në 30% të kapaciteteve të tyre me prezidencë të spektatorove. Ndërko në 24 24 orët e fundit, dy qytetarë të moshave 69 dhe 86 vjeqë kanë dëruar jetë si pasoj e COVID-19, duke quar në 3222 numrin e viktimave që nga fillimi i pandemis. Në buletinin e Ministrisë të Shëndecis, bëhet e ditur se janë kryer 2487 testime, nga të cilat kanë rezultuar pozitive 335 qytetarë. Në të gjithë vëndin janë 6.601 raste aktive me COVID-19, Aktualisht në spitalet Covid po marrin trajtim 110 pacient, nga të cilët 15 janë në gjëndje më të rënduar.